të nderuar, përshëndetje dhe mirë se vini në intervistën e mbrëmjes në UTV News. Unë jam Alen Xhelili, sonde të ftuar në studio kam zotin Roland Bejko, pedagog, njerëzi dhe ekspert i politikave europiane. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju. Zoti Bejko, po e nis me një çështje e cila ka qenë në vëmendje të opinionit publik gjatë dy javëve të fundit, po më shumë gjatë javës së fundit, siç është çështja e Lazaratit. Meqense ju keni qenë prezent atje, meqense dje keni ardhur nga Lazarati, përpara se t'ju pyes për ndërhyrjen e policisë në Lazarat, po ju pyes për gjendjen dhe situatën. Cila është gjendja dhe situata atje? Në fakt u kam shkuar në Lazarat disa ditë pas aksionit, sepse ishte një thirrje të rinjve dhe intelektualëve të Lazaratit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga të rinj studentor të Lazarat në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë që të ktheheshim në vendlindjen tonë dhe të jepim një mundësi, pra të jepim një kontribut për të vendosur urat e komunikimit midis policisë, komunitetit dhe pushtetit vendor aty, të cilat më njëherë pas aksionit ishin ndërprerë dhe kjo nuk ishte një shenjë mirë. Mbante ekzistonte risku që të mbanim një distancë, të mbajë një distancë midis qytetarëve dhe organeve të rendit, të cilat ishin në fazën tjetër të aksionit atë të kontrollit për bimët narkotike, për grumbullimin e armëve të fshehura dhe të rëna në dorë të qytetarëve që pas 97-s dhe për sipas tyre, sipas drejtuesve të policisë dhe për kapjen e personave të cilët kishin rezistuar duke shtirë me armë ndaj policisë gjatë ditës së aksionit. Them se u arrit një goxha sukses sepse Lazarati në fakt njihet dhe ka një konotacion ose një imazh negativ në opinionin publik, të ngjashëm me imazhin që ka Shqipëria në Evropë dhe në vende të tjera. Pra kështu është imazhi i Lazaratas dhe i Lazaratit në Shqipëri dhe për këtë arsye ne përpiqemi dhe luftojmë që ta përmirësojmë këtë imazh. Me këtë rast them që u arrit sukses sepse u vendosën urat e dialogut midis të tre këtyre le të themi institucioneve, pra publikut, qytetarëve, pushtetit vendor, policisë dhe prefekturës. Patëm një takim si përfaqësi e Lazaratit pas një mbledhje që u bën në Lazarat me drejtuesit e policisë, me prefekten dhe aty u dialogua dhe u arritën në disa përfundime. Rëndësishme është që... Në cilat përfundime? U arritë në përfundimin që policia duhet të zbatoj ligjin për të ushtruar kontrolet në banesat e qytetarve, pasi ka shumë qytetarë të cilët ankohen, letë themi pothuajse të gjithë, që ankohen për kontrolet e shpeshta të shumë hershme të policisë, duke u kthyer nga 4-5 herë në të njëjtën banesë, në banesa ku ka gra, fëmijë. Dhe kjo do thotë se shkelet ligjin këtë rast? Jo, nuk është këtu shkelja e ligjit, kjo është një mjet presioni, në fakt ndihen të presionuar, të trysnuar, sidomos fëmijët ka një efekt psikologjik, rroba e policisë jo vetëm një fëmijë, por të gjithë qytetarët, domethënë autoriteti i shtetit i cili materializohet tek rroba e policisë është një autoritet pothuajse i rënd. Dhe nga ana tjetër, ajo që pretendojnë qytetarët se shkelet ligji është mënyra se si kryhet kontrolli në banesat e tyre. Ata ne ja adresuam këtë vërejtje të qytetarëve drejtorit rajonal të policisë dhe ai tha që ne e konsiderojmë në situatë flagrance, ndërkohë që sipas kodit procedurës penale situata e flagrancës shtrihet vetëm 48 orë. Por drejtori i policisë së Qarkut tha që gjithë situata derisa të përfundojë ky kontroll do të konsiderohet i tillë. Situata për cilën ju po flisni zoti Bejko është situata e 2-3 ditëve pas aksionit policisë apo është situata që edhe sot vazhdon të jetë në të njëjtën formë dhe mënyrë? Vazhdon edhe sot dhe çështja më e keqja aty që mua nuk më bëri fare një përshtypje pozitive ishte fakti që në dy herë të shtëpive pasi kryeshin kontrollet bëj një shenjë pa kuptuar me një rreth dhe viz në mes, nuk e di çfarë do të thotë kjo shenjë, është një kod ndoshta që për të komunikuar midis grupeve të kontrollit dhe kjo ndodhi në gjitha banesat. Në fakt më la shije të hidhur sepse duke parë ato filmat, pasi ne nuk kemi jetuar kohën e nazizmit, ngjante si ato matrikullat e vendosura në duart të burgosurve në kampet e nazizmit dhe si e tillë më duk shumë diskriminuese. Kështu që nga ana tjetër unë them se aty është rasti që të monitorohet ky lloj aksioni i cili realisht është i durr, është i domosdoshëm, është i nevojshëm, shumë mirë që mblidhen armët, shumë mirë që pastrohet zona nga kanabisi, shumë mirë që po kthehet qetësia dhe duam që të kthehet qetësia, po u trishtova pa maskë, pashje
Lazërati ngjante me një qytet të braktisur, ashtu siç e kemi parë në filma, ku të ndryshëm bie fjala një qytet miniere, ku gëlonte jeta, kishte entuziazëm, mbyllet miniera dhe miniera qytet është bosh. I tillë ishte edhe Lazërati, kishte shumë prezencë policie, kishte shumë mjete motorike dhe mjete madje edhe të rënda ushtarake, të cilat krijonin një situatë frike dhe paniku tek qytetarët. Kthimi i normalitetit në këtë zonë nuk ndihmohet nëpërmjet kësaj, pra duhet një skemë më kujdesshme që të ushtrohet ky kontroll. Them që është rasti që avokati i popullit, strukturat e tjera që mirren me drejtat e njeriut, Komiteti Shqiptar i Helsinkit duhet të shkojnë në Lazërat dhe ta monitorojnë këtë lloj procesi me qëllim që pas largimit të policisë nga Lazërati të mos kemi prap një mërri të vazhdueshme e cila e ka trashëguar për hirtë të së vërtetës historikisht komunitetin e Lazërati ndaj shtetit. Po ju jap vetëm një ilustrim të vogël që nga koha e bërjes së shtetit modern, marrëdhëniet me mbretin Zog kanë qenë të tilla, konfliktuale, marrëdhëniet me komunizmin dihet që kanë qenë po kështu armiqësore dhe marrëdhëniet me shtetin me qeveritë demokratike nuk kanë qenë të mira, kanë pasur luhatjet e tyre, ulje ngritjet shpeshherë dhe përplasje me armë. Kështu që ai ishte një komunitet që kërkon kujdes, si intelektual me prejardhje nga Lazërati, unë do të uroja që të dilte Lazërati prej këtij rrethi vicios ku është futur dhe qytetarët e Lazëratit t'i drejtoheshin punës normale, lishmëris dhe pse jo shkollimit të rrimve, pasi mosha mesatare në Lazërat është shumë e re. Me gjithë vërejtjet që ju i bëni aksionit policisë dhe sjelljes së uniformave blu, pikërisht nga ky qertull, nga ky rreth vicios apo nga ky stigmatizim që i është bërë gjithë kohës Lazëratit, nuk mendoni se ky ishte aksion i dur që Lazërati të nisë një jetë re tani më dhe banorët e atij fshati të bëjnë të njëjtën gjë? Pikërisht këtë thash që mendoj që herë apo vonë duhet që të jepë fund mbjelljes së kanabisit në Lazërat. Jam shumë i kënaqur që nga Lazërati janë larguar të huaj, jo të huaj si shtetas, po të huaj jashtë Lazëratas, të cilët sipas policisë, por që nuk janë kapur, kanë qenë me precedent penal në qytetet apo në zonat e tyre ku vinë. Dhe unë nuk e kam ditur që në Lazërat pas ka pasur vërtet kaq shumë të huaj. Kisha parë të huaj që shkonin për të punuar sa herë që shkoja përfundjavë. Pra një zonë ku strahonte edhe njerëz me precedent kriminal dhe penal. Viti i fundit sipas njerëzve të mi aty ka qenë një vit i vështirë për vetë për banorët e Lazëratit me këtë lloj kontingjenti që ishte futur në fshat. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që kemi një situatë ku duhet të ndërtojmë disa pyetje rreth saj. A ishin këta personat të cilët mereshin me trafikimin e lëndës narkotike, pasi dihet që banorët e Lazëratit ishin fermerët që prodhonin, fermerët në thojza që prodhonin këtë bim të jashtë lishme, por në mënyrë të lirë, sepse nuk ishte penguar në mënyrë kaq të dhunshme, ose përshka këta asaj që quhet dhuna racionale e shtetit që të vepronte në këtë mënyrë në Lazërat, ishte gjetur një farë kompromisi të mbajnë në kontrol, do me thënë, midis banorëve dhe shtetit, por nuk ishte ndryrë në këtë lloj mënyre. Kështu nga ana tjetër, ajo që na del si konkluzion është kjo që Lazërati paska qenë pasojë edhe jo shkaku i gjithë kësaj trafikimi. Shkaku është krimi organizuar i cili në mos në Lazërat diku tjetër tenton ta mbjelli bimën e kanabis sativa dhe ta tregtoj atë sepse përfitimet janë kolosale, ndërkohë që fermerët janë ata që fitojnë më pak. Është njësoj si një fermer që prodhon në sera domate dhe nuk është ai që përfitusi më i madh nga shitja e këtyre domateve, por janë tregtarët në tregun e qyteteve. Kështu edhe në lidhje me listën e bërë publike nga policia shtetit. Jo, ndoja të bëja se tash ka dy pyetje. Pyetja tjetër është si u larguan këta element kriminal të quajtur nga policia, sepse ne nuk kemi parë gjë me sy, ne ishim në Tiranë kur ndodhte aksioni. Gjatë kohës si policia kishte çuar 800 forca në Lazërat dhe erdhën të tjerë më mbrapa me helikopteru bën më shumë se sa kaq, rreth 1000 forca. Atëherë si u larguan këta? Ishte pyetja që unë i bëra dhe drejtorit të policisë gjatë takimit dhe ai më tha, pra ta sjaroj drejtorit të policisë së Gjirokastrës, jo zoti Dida, i cili më përgjigj që ne ose duhet të kishim azgjësuar, pra të kishim vrarë ata, ose duhet të hapnim një korridor që ata të largoheshin. Dhe ne zgjodëm të hapje një korridor që ata të largoheshin për të shmangur një gjakderdhje të mundshme, sepse patëm frikë thaj se mund të vritej dikush nga Lazërati dhe pastaj do të çojë gjithë populli, burra, gra,
pleqe fëmijë të sulmonte dhe të luftonte policinë, sepse dihet që është një komunitet që reagon në mënyrë kolektive, realisht. Dhe ka një solidaritet shumë të fortë. Jo thoni sipas drejtorit përkatës ka patur një lloj strategjie edhe nga ana e vetë policisë shtetit për t'i lënë pikërisht lirë vetëm për mos të shkëmbyer zjarr. Pikërisht dhe tha vetë drejtori i policisë në takimin që ishim me prefektin dhe me përfaqësuesit e Lazaratit, po kështu ajo që ne kemi drejtë të ngrëmë dy pyetje të tjera, themi ose dy hipoteza të tjera, themi, po nga ta dimë ne që këta nuk u lanë të lirë për të larguar edhe kundrejt korruptimit të grupeve të caktuara të policisë që ishin në rrethim. E para dhe dyta, nga ta dimë ne që këta u lanë të largoheshin sepse dinin shumë. Aq më tepër që ishin të huaj dhe nga opozita janë akuzuar si njerëz që kishin lidhje të drejtë për drejtë me krerë të caktuar të politikës dhe të shtetit. Dhe këta mund të ishin dëshmitarët e mundshëm që po të kapeshin do të nxjerrnin emrat. Kështu që aksioni policisë në fakt i cili vazhdon në Lazarat për grumbullimin e armëve dhe që pavarësisht se në media del dhe shumë mirë që bëhet grumbullimi i armëve se që pas 97-s është herë e parë që bëhet një aksion për grumbullimin e armëve në atë zonë, por që them se kjo fryrje që bëhet në media sigurisht ka për gjithë repartet ushtarake, municionet e repartëve ushtarake që rrethonin Lazaratin. Kjo mua më duket e tepërt sepse në një fshat me 1600 shtëpi të kapësh rreth 150 armë, por edhe municione të ndryshme nuk janë shumë. Nuk janë shumë duke ditur se policia nuk ka ndërhyrë në këtë fshat që nga 97-a ka mbështypje se në çdo fshat Shqipërisë mos ndërhynte pas 97-s do gjendet të njëjtën sasi armatimi. Ndoshta edhe më shumë, ndoshta edhe një armë për shtëpi. Por kjo le mos e kthejmë në debat, shumë që ndërhyn, shumë që ka këto armë, shumë që çarmatos Lazaratin, do të perspektiva e Lazaratit shpresoj që të jetë e qetë dhe të mbështetet mbi shtylla të punës së ndershme dhe mbi shkollimin e fëmijëve të tyre të cilët janë një brezjar. Mund të them edhe këtë tjetrën që qeveria ka thënë që do të ketë plane strategjike për nxjerrjen ose për kujdesin ose orientimin e Lazaratit drejt një biznesi të ndershëm me kujdes çfarë. Them që nga kjo aksion i policisë përveç këtyre të mirave që ne përmendëm ka prodhuar edhe disa elementë të këqij me efekte të forta sociale, ashtu siç unë kundër dëgjova një intervistë të qytetarëve të Gjirokastrës në radio sot në një nga radiot qendrore ku shprehshin që na dëmtoi shumë aksioni i policisë se ishin të punësuar tek e fundit në Lazarat në kushtet e një papunësie pothuajse totale që ka zona e Gjirokastrës. Sepse në Gjirokastër mungojnë investime strategjike. 2-3 ndërmarrje fasonësh nuk e zgjidhin. Por ky është një problem që e ka e gjithë periferia e Shqipërisë. Pikërisht, po flas unë. Duhet të justifikojmë Lazaratin. Jo, nuk ka justifikim, por u flas që duhet që qeveria shqiptare pas kësaj mos mendojë vetëm një strategji. Një plan vetëm për Lazaratin, por për gjithë zonën dhe ky plan duhet të jetë një plan për investime, le të themi, edhe strategjike, por i integruar, ku të përfshihet gjithë zona sepse problemi nuk është vetëm Lazarati. Nëse nuk Lazarati do të jetë me probleme të jeni të sigurt që temperaturë do të ketë Gjirokastra, pasi është një zonë suburbane, gati e shkrirë me qytetin e Gjirokastrës për nga kufit administrativ, dhe gjithë të rinjë ndoshtat pa punë nëse dhe mund të këthen në një kërcinim për rendin dhe sigurin e Gjirokastrës. Pra, situata në Lazarat është komplekse dhe duhet parë në shumë plane. Ky është një sugjerim që u bëj për qeverin, për aqë kosa e njofa të zonë dhe kam pasë punuar në atë zonë. Nga lista e shpallur e policisë shtetit, nga Ministria e Brëndshme, një listë e cila shpesheru konsiderua edhe jo shumë korrekte, në fakt, kishte emra të cilët, jo vetëm që u dorëzuan policia dhe rezultoi që nuk ishin në qenë ata që goditën policinë, kishte emra personash të cilët vuanin dënimin, ndërkohë që ishin pjesë e asaj liste, apo kishte edhe emra personash deri diku të me mbështetje politike cilët data kishin alibin e tyre se nuk ndodheshin Lazarat. A ishin këta në gjykimin tuaj pikërisht persona dhe personazhet që u përballën me policinë e shtetit në Lazarat? Nuk jam në gjendje të them që ishin apo s'ishin këta. Ajo që unë kuptova nga gjithë ajo situatë pasi e ndoqa me vëmendje të madhe nga mediat që transmetonin live ngjarjen aty, kuptova që shpallja një liste në fillim u duk gjë e mirë sepse thashë policia pas ka informacion të mjaftueshëm. Mohimi i kësaj liste me disa personazhe që e implikonin drejt për drejt në fakt dhe politikën e majt me Lazaratin, për shkak të një personi që ishte aty nga një familje deputetësh, mu duk pasaj si ajo radioloja në kohën e Amit Matianit që bënde sigurimi shtetit.
Po, kështu, ajo që u quajt luft, mua më duk si një loj luftash, sepse në luft, në fakt, luft quajt kur ka dhe viktima. Kur nuk ka viktima, po qëllohet në ajer, ka tentativa, nuk e di janë të klasifikura këto dhe nuk është puna ime të interpretoj këtë gjë, por ky është perceptimi që unë pata nga jashtë. Pra, pavarësisht suksesit dhe shumë mirë që nuk pati viktima në Lazarat, ky është një operacion i cili koha do të gjykoj, ose do të ngrërë shumë pikë pyetje, ashtu si që ka filluar të ngrihen rreth operacionit për kohën, për mënyrën, për vendin dhe për personazhet që morën pjesë në të, por them nga ana tjetër e rëndësishme është që përfundoi pa gjakderdhje dhe duhet punuar fort për ndërtimin jo vetëm të një paqe sociale midis komunitetit, por të kalimit të saj dhe pa trauma për shkak të fëmijëve. Mendoj që organizatat që mbrojnë të drejtat e fëmijëve dhe kujdese ndaj tyre nuk duhet të fokusohen me fondet e tyre vetëm në Tiranë, por ata duhet të shkojnë jo vetëm në Lazarat, por edhe në periferi të tjera, në të cilat fëmijët kanë përsëritur trauma të tilla psikologjike. Mbaj mend që kur kemi qenë fëmijë, ka pas qenë një polic në Lazarat në kohën e diktaturës dhe sa herë që ne bënim ndonjë veprim prej Çamaroku, gjyshja na thoshte rini mirë se do t'i flas shemës. Shemja ishte polici i fshatit dhe ne kishim shumë frikë prej tij. Fshiheshim. Kështu që vetëm një fjalë e saj na krijonte një traumë, domethënë sepse na dukej si gogoli. Jo më pasaj të shikosh ndërhyrje të tilla, armë, gati një betejë ku pati realisht dy të plagosur që njëra palë akuzon tjetrën e kështu me radh. Dhe kemi pasaj edhe një, mendoj që kemi edhe një akuzë politike në ndërtuar ndaj kryetarit të komunës, nga drejtuesit e lartë të policisë, por që deri tani nuk ka fakte që ta implikojnë kryetarin e komunës në situata të tilla, aq më tepër që të gjithë qytetarët e panë dhe dëgjojnë vetë tyre. Ka një ligj miratuar për këtë rast apo jo? Po, për krye komunarët, të cilët nuk raportojnë, të cilët nuk tregojnë kur në zonën e tyre mbillet kanabis. Ju e keni dëgjuar që do të them ka pasur në një rast në një javë në muajt e fundit që nuk keni pasur personazhin e Dasho Alikos në televizionet shqiptare. Ka qenë prezent në të gjitha aktivitetet që ka kryuar, zhvilluar policia me komunitetin gjatë kohëve të fundit, ka kryer një oftimin, besoj e keni parë dhe në gazet, ndaj personave të cilët kishin zaptuar tokën e komunës, sepse mbjellja nuk kishë filluar, ka sezonin e vetë të mbjelljes, por nga ana tjetër është personi që publikisht në përmjet medjave i është drejtuar gjithë opinionin publik dhe ka kërkuar policisë së shtetit që të veprojë. U ka bërë thirrje banorëve të largohen, pra mendoj që ka kryer detyrën e tij. Detyra e tij nuk është detyrë operacionale, në kuptimin që të shkojnë. Jo, unë them çfarë përmban ligjë, sigurisht ajo mos jetë detyrë. Është në rregull, është me ligjin është shumë në rregull, absolutisht shumë në rregull dhe prandaj prekuria ose organet e hetimit deri tani ende nuk kanë fakte për ta implikuar. Ka një dëshirë politike për ta implikuar, por nuk ka fakte për ta implikuar kryetarin e komunës në ato akuza absurde, sidomos ajo tentativë vrasje etj. Apo bashkëpunim me bandat e rrëmbatosura, kur dihet që kryetari i komunës ju bëri thirrje publikisht të ulnin armët, të qetësojë situatën dhe ishte personazhi i futur midis plumbave. Nga njëra anë qen plumat e policisë, breshëria e policisë, nga ana tjetër qen breshëritë e armëve të personave me maska. Dhe shumë kollaj mund të humbiste edhe jeta dhe sot ata që i kanë bërë padi penale mund të fillonin dhe t'i mbanin në një ceremoni të lavdishme, domethënë prej heroi. A nuk është në aspektin politik flas gjithmonë një lloj dhurate e mashtrancës shkuar dhe qeverisë shkuar ndaj kësaj qeverie fakti që zgjodhi një tjetër strategji Partia Demokratike për mos ndërhyrë në Lazarat me anë të policisë, por me anë të dialogut mes qytetarëve. Ndërkohë që tjetër qasje kishte kjo mazhorancë dhe themi e çimentoi pozicionin e tij, e konsolidoi pozicionin e tij ministri i Brendshëm me këtë aksion. Unë do të bëja një tjetër pyetje, do thosha nëse pas 10 vjetësh liberalizohet dhe dekriminalizohet dhe liberalizohet diellja e kanabisit në Shqipëri, çfarë do të thotë breziri për këtë përpjekje, aq më tepër po të kishte viktima në Lazarat, do të na tregonte një fakti që nuk ka viktimë. Do na tregonte qeshak, s'ka viktimë, po prapë është bërë një përplasje e dhunshme, është larguar me kanabisin në mënyrë të dhunshme nga Lazarati etj. Pra, ju pyes për sot zoti Bego, ndoshta pas 10 vjetësh është kushtuar. Unë fillova nga fundi dhe do të vi këtu, ndërkohë që nëse do të pas disa vitesh ne do të shikojmë që ose pas disa muajsh mund të shikojmë realisht efektin, ishte kjo rruga e durë apo si ishte kjo rruga e durë, do shohim pak çfarë ka lënë mbrapa ky operacion në Lazarat,
Vërtet, mund të keqë liruar kanabisin, për mund në këtë lënë lazratin si të nxere presioni për, leta themi, për lokalitetin e Gjirokastrës, për shkak të një papunësie të thellë, dëndërisë madhe, dëndësisë madhe të popullsisë, sidomos një popullsie të re që ka Lazërati, të shohim pak çfarë plani ka qeveria, do të ketë mundësia jo që të ta orientojë Lazëratin drejt një banorët e Lazëratit drejt një pune frytëzënëse me fitim dhe të paqme, me të ardhurat të konsiderueshme. Do ta përmirësoj tek e fundit jetën e banorëve të Lazëratit dhe të gjithë zonës, jo vetëm të Lazëratit, apo do ta përkeqësoj atë. Dhe nëse do ta përkeqësoj jetën e tyre, natyrisht që shpesh qytetarët, kur ju kërcënohet jeta e tyre, janë të lirë të veprojnë në mënyrë të kundraliqme. Janë të lirë sepse bëhet fjalë për ekzistencën, dhe kur bëhet fjalë për ekzistencën, atëherë këtë se them unë e thot Hopsi, atëherë ata janë të lirë të reagojnë dhe marrin aty përcaktojnë raportin pastaj me të ligjshmen. Pra është një raport personal që ndërton gjithse kush. Uroj që këte tutje Lazërata si të mos reagojnë në mënyrë kolektive, po se cili le të jetë një individualitet dhe përgjegjësin e ti në raport me shtetin, me atë të ligjshmen, apo të paligjshmen, ta ketë tërësisht personale dhe të mos implikojmë dhe mos gjykojmë më si komunitet. Po në një optikë më të gjerë, përse dhe, më falë, për të ardhur tek pyetja juaj, është kjo, përgjigja ime është kjo, po qeveria socialiste e pati si një avantazh vetë ministri Tahiri, për vetë ministrin Tahiri është një avantazh, por mendoj që është një avantazh i përkohshëm, sepse nëse do të shkojmë sot vrasjen e tipit mafioz në qendër të Tiranës, 150 km larg kryeministrisë, disa metra larg kuvendit të Shqipërisë, disa metra të tjera larg presidencës, pra në zemër të Tiranës, do të thotë që ajo parulla që ishte pas ministrit, që me Sajmir Tahiri jeni të sigurt, duhet hequr urgjentisht dhe duhet filluar strategji afatgjata për të luftuar krimin. Unë mendoj që koka e mafjes mund të jetë një barin nga Lazërati i quajtur Gate, i cili si gjithë banorët e Lazëratit ka mbjell një parcelën e vet atë oborrin e shtëpisë vet me kanabis dhe gjithë ditën e tij e kalon duke kullotur në 150 lopët që ka si joint venture me një minoritar nga Dervishani. Kështu që krijimi i një figure të tillë nga ana e kryeministrit ku në dy orë fjalim për marrjen e statusit, goditi ju adresoi sulme politike sistemit drejtësisë duke gatët e drejtësisë duke duke metaforizuar një personazh gat për ne lokalet që e njohim, një njerëz me 4 klasë shkollë, domethënë si koka e mafjes dhe gjithë të keqes, domethënë kjo është shumë qesharake dhe jo serioze. Ndërkohë që si kjo do thotë që vetë kryeministri nuk ka informacion për individët cilët janë koka e mafjes atje apo është i qëllim përdorimi i emrit të Gate Mahmudit? Unë dua të pyetim kush është koka e mafjes në Tiranë, kush janë ata që bëjnë trafikun e drogës, transportin e drogës nga Lazërati dhe nga Lazëratat e tjera që ka Shqipëria në të katër anët e vendit, kush janë ata të cilët e çojnë atë deri në tregun ndërkombëtar, kush janë ata që përfitojnë miliona dhe kush janë ata që transportojnë atë nëpërmjet avionëve, deteve, pra nëpërmjet porteve, aeroporteve që ka vënë në dispozicion krimi organizuar ose që ka marrë në dispozicion krimi organizuar, sepse nuk e di kush i ka vënë ato në dispozicion. Kjo i ngelet shtetit për ta verifikuar. Them që qeverisi duhet kjo ndërhyrje në Lazërat sepse e pastroi fytyrën e saj të grisur, pra ishte një makiazh i mirë, pra një make-up i mirë, i markës madje Lazërati, sepse ishte fryrë shumë, për imazhin e dërmuar të qeverisë me reformatën që i kishin zhgëluar në derë, me trafiket dhe me koridoret e aktivizuara nga lindja, jo vetëm për transport kanabis, por edhe për drogat e rënda, me një anije që kishin ngecur në portin e Malit të Zi dhe ku akuzohet një mafie, do me thënë, lokale shqiptare, por edhe ndërkombëtare nuk e di se si, dhe mendoj që po ka të rrezikshëm në Shqipëri, janë dhe ata që flasin kundër Lazëratit kanabisit dhe fermerve të tjerë, por që nga mjezin darkë vjedhin dhe shpërdorin fondet publike të shqiptarve, lulzojnë informalitetin dhe kanë krijuar këtë sistemin oktapod që pasi hatë të tjerët fillon hadhe vetë vetën. Rendi dhe siguria publike do të ndryshojnë, ka trend të ndryshojnë pas kësaj ndërhyrje duke e zhbërt ashtu quajtur në Republikë Lazëratit? Sa shumë u gëzuan shqiptarët për këtë ndërhyrje të policisë dhe shumë i bën, sepse nga që ndjeshin shumë të pasigur për mungesën e rendit dhe rekordet e qeverisë shqiptare në këto 7 muaj ishin shumë negative, ne kemi analizuar dhe në këtë studio, a i më tepër po t'i krahasoj ato me 7 muajt e parë të qeverisë demokratike nga 2005
pas 2005-s, u gëzuan sepse menduan që me rënien e Lazaratit policia mori zemër kundër krimit dhe do të pengonte minimalisht trafikun. Por vrasja e sotme e një personaliteti të rëndësishëm të zotit Santo, për cilin realisht gjim rastin të ngushëllojmë dhe familjen e tij për këtë humbje, ishte një goditje e rëndë për sistemin në vetvete, por ishte edhe një dëshmi që sistemi në Shqipëri është një sistem ku bazohet te informaliteti, ku nuk ka rregulla dhe ku askush në Shqipëri nuk është i sigurt dhe ky është një alarm i madh, këtu duhet filloj puna për vendosjen e rendit të sigurisë, por mbi të gjitha për të bërë një sistem funksional. Dhe nëse kur them një sistem, jo thjesht një sistem bankar, jo thjesht një sistem gjyqësor, jo thjesht një prokurori dhe një polici të pa inkriminuar, ose të, por ne kemi nevojë që të jemi një shoqëri e pa kontaminuar, sepse ne vlerësojmë shumë modelet tipit që le të themi mafioz, e quajmë garipin e qytetit apo të fshatit, personin i cili pasurohet me njëherë shpejt dhe në mënyrë të paligjshme, dhe modelet e tjera të cilat mundohen që nëpërmjet punës së ndershme, profesionalizmit, të arrin suksesin, ne nuk i ushqejmë dhe sidomos nuk i ushqejmë ato për brezin e ri. Me ndërhyrjen Lazarat, por edhe pyetja e fundit duhet ta lidhet edhe me statusin dhe me marrjen e statusit vendit kandidat, po fryn një erë e re për Shqipërinë? Patjetër që fryn një erë e re, por është një sfidë që ne kemi me vetveten dhe jo me Evropën. Dëgjova komentet që bëheshin nga politika dhe analistë këto ditë dhe me të drejtë u quajtë një sukses i politikës, i administratës, i gjitha strukturave të angazhuara në marrjen e statusit, por po ka që në mënyrë të barazvleshme mund të themi që edhe faji që Shqipëria është u vonua ka shumë për marrjen e statusit është pikërisht i të tre këtyre ose i gjitha këtyre strukturave, por mbi të gjitha i politikës, e cila nuk ka gjetur dot mundësinë të vendosë urat e komunikimit dhe ndoshta pse mos sa themi që i ka shërbyer vetë kjo procesi integrimit evropian edhe si një instrument politik për të fituar vota, për të ndërtuar një ëndër të bukur të shqiptarëve që ne jemi ata që do t'ju çojmë te kjo ta bëni këtë ëndër realitet, ndërkohë që nga ana tjetër e kanë minuar vetë këtë proces nëpërmjet mungesës së vendosjes së dialogut në radh par politik me njëri tjetrin dhe pastaj për shkak të korrupsionit të lartë dhe mungesës së aftësive për të çelur fronde të reja të sipërmarrjes apo edhe të investimeve strategjike në Shqipëri. Për herë të parë Shqipëria do të detyrohet sa në rast se do të çelen shpejt negociatat që qeveria shqiptare të mësohet të përdori edhe termat cilat nuk i ka përdorur më parë si për në Shqipëri, siç është për shembull balanca ekonomike apo siç janë raporti midis fitimit dhe shpenzimit, kostos e jetesës e tjera, ku politika shqiptare flet shumë pak për çështjet ekonomike dhe konsumon shumë batutat e përditshmërisë politike dhe sidomos batutat e përditshmërisë politike në parlament. Unë falenderoj gjithmonë kënaqësi duke në studio. Faleminderit. Ishte me zotin Roland Bejko, pedagog, ekspert i politikave europiane. Kjo ishte intervista e orës 20 në UTV News, nderuar miq. Bashkë do të shihemi me Brazil 2014 në orë 0. Deri atëherë mirupafshim.